kolektive të pranoj një marveshje e cila ojo është servuar dhe do t'i servuar në tavolin nga Borelli të hënën, dhe amendoni që është në favor të Kosovës që kësaj radhe, ose në këtë moment, mos jetë ajo që, ose të mos jetë party breaker në këtë, këtë, këtë situatë. Ose jetë ajo që e prishlojnë. Që ka duhej të bërë Kosova që ashe në gjdo form të ashe këtë marveshje si një bazë të mirë. Bazë të mirë? Po. O bazë e mirë në kupton, në këpëton në nëshkrim? Jo, jo, jo. Në gjdo form të ashe këtë marveshje si bazë të mirë. Qëka du duhet bënë Kosova dhe nuk e thamë kështu në rafshë në retorik. A, duhet, të mm -hmm. që, a, e duhet të insiston që njohja e ndërsjelt tjetë pjesë e marveshjes. Duhet të insiston që njohja e ndërsjelt tjetë pjesë e marveshjes. Pse thamë këtë? Këtë e thamë, me që dhët vitet e fundit të dialogut, mm. uh, prej, a më mirë me tha, 12 vitës, a mi vitë, ashtë prej 2011-ës kërë ka fillu dialogu, kanë qenë të ndërtuar një një parim që ne dhët duhet të arri marveshje për qështet e veçanta, dhe këto marveshje për qështet e veçanta dhët duhet të jenë pjesën e marveshje gjithë përfshirëse, dhe kjo mm. marveshje gjithë përfshirëse duhet jetë edhe obligative, edhe ligjore, edhe kontraktuale, edhe kontraktuale, dhe të duhej uh, qëlimi saj të jetë njohja e ndërsjent. Unë e thamë me prezisin më të madhe, mund ta konfirmojnë, mund ta konfirmojnë edhe vetë Zotë Kurti, po Zoti Zotë Krasnici, edhe Zoti i Abdijiku, uh, neve para dy vitësh, se kam qenë une në udheqët të Partisë Demokratikët Kosovës, Zoti Lajçak, në ka thonë në zyre të PDK, si ka thonë sigurisht edhe Zoti i Taradinaj, që qëllimi dialogut është njohja ndërsjell. Po. Ai ka... s'e ka thonë kur në media. Po ai ka, po, ka thonë. Po që... ai ka thonë. E ka thonë qëllimi ka po, që që thonë do po, të është njohja ndërsjell. Ku ne ka ndryshuar. Kur kemi të çan, të kur kemi çan në 2018-ën, uh -huh. ajo ekipa në një përbërje të Shpend Ahmetit dhe të Fatmir Limës dhe disa të tjerë ju kujtohet një farakipi gjati i gjëri burave, a, të partive ndryshme politike, atëherë Mogherini, neve ka thënë e takim, që njohja në dërsjelt është qëlimi dialogut, për më shumë e ka përmend komunikimin e saj dhe me Putinin, me Rusin, që ne jem duke konsultuar edhe me Rusin, me partnerët Amerikanë po se po, Evropianë po se po, me o këtë se ka bëndë sot Borelli, që ka taku sekretarën e përgjëshëm, por edhe me, edhe me Rusin, po flasë për, për 2018-ën, dhe do të të përdorimi i termit të, ambiguitetit, marrëveshje obligative ligjore mm. me një mekanizëm i cili është pjesë e procesit të integrimeve evropiane, që është pjesë e kaptinës 35 për Serbin, që kur zën antrasimin e Serbis në bashkim evropian, është nërtu po ashtu në këtë në ketë, mm. në ketë premis. Pra da, u më nëjtë që zoti Kurti, dhe elita politike Kosovës. Zotë i Kurti përdo, de facto është një ohja, jo, jo në Zutri këtë Kulti në këtë në këtë në këtë elita këtë e Kosovës, në të në me partnerët këtë në këtë nëse mm. këta thonë këtë në uh, shkurt të 2023-ës është e pa mundës që të këtë një të ndërësjallët. Sotarini në një ohjet të ndërësjallët nuk andrasohet Kosova në OKB, se Ukrajina është luft co so, këtë bëjë është të darë në dy pjesë. Se si, më tha, plani A ka dështuar mm -hmm. i dialogit i menduar dhe rime tash. Këta kanë thonë në kuventë Kosovës, për thamë sonë të përre të parë, kam qenë super i qanë. Atëherë, plani B duhet jetë andrasimi i Kosovës në sistemin erotantik, me fjallë tjera. Pes venet e bejës të cila nuk e ka njoftë Kosovën, duhet e njojnë Kosovën. Nuk mundë në bashkimi evropian të negocion në emër të uh, Bruxelli, në emër të keqë shtetë e Dhe nga Greqia, dhe në Spanjë, ne të kemë këto dilemat cilat i kemi. Nuk mundet be eja, ta këtë një situatë që vëtëm Parlament Evropian e nje, mm -hmm. Kosovën e Pavarur, jo Komision Evropian. Jo Kshili po, Evropian. Po, po, Hoxha, ho, këtu është një, ar, një pyetje shumë substancial. Mundet, mundet... A ka kapacitetin Kosova të determinoj lojën? Ti, ti bindë, në fakt, në ko... e partnerët që mund tjetë një. Kosova nuk e ka kapacitetin me uh, determinu lojen në rafshin me rajonal pra evropian po dhe, dhe ndërkomtar, po Kosova mundet uh -huh. në bastë të regullave të saktura, po, po. në bastë të regullave të saktura, uh -huh. televiz një hap për parë, që farë po së ne të themë shkjo, nëse une interpretoj marveshin e cila Deri me tash është diskutuar, ajo nuk është një dokument i cili uh -huh. uh, e cili i normalizon raportet Kosovë-Sërbi, se raportet Kosovë-Sërbi mund të normalizohen vëtëm nëse ka njohet e ndërselt. Uh, po kështu provizore në marveshje qështu finale që bë flites? Uh, në ngërqë, në ngërqë historik, mm -hmm. uh, në ngërqë historik, blokos, Shqiptare-Sërbë, në 200 vitet e fundit, nuk të, nuk të kalohet me këtë, mm. me këtë marveshje. Qka, ok, kjo, jo, qka, kjo është e qartë, po. Qka të kalohet me këtë mar Mm -hmm. është që kryohet një uh, shtensionimi raporteve, një relaksimi raporteve, një shtendosje mm -hmm. e raporteve, në një, një kohë kur Evropa është ka nga një zjarë i madhi luftës, dhe kur Balkani mm -hmm. ka nevojt që të stabilizot. Dhe nëse flasme tash për stabilizim dhe sigurit të Balkanit, mm -hmm. në pikpamjen time, uh, Zotikurti duhet të insistoj shumë në këtë planin bë uh, të njohjes plot evropiane, të hapjes e perspektive se Kosovës për të në në NATO, me fjarë tjera të marmi në një vull të re e rëatlantike të shtetsis, nëse nuk e levizmi Kosovën në qëlimin <të> final, në fund të mërim, të kemë një marveshë e cila Qa. është një hapë përparë. Në bëgjitha, nëse, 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 <të> nëse ideja është <të> qëfar thuhet kove të fundit, që marvesha mund të ndodhë në Bruxelles, mund të ketë një ceremoni në Paris. Por, A, një javën e parë të Marsit, mund të jetë i prani shumë përveç Sholtës edhe Macron dhe vetë sekretari Blinken. E tëra kjo, do duhet të lëviz, do duhet të lëviz Kosovën, Kosovën për para. Kjo është plan këj fundit që e thatë? është plan në diska, është plan konkret? Mendojë që të ketë një ceremoni në shkrimit. Në Paris. Mendojë që të ketë një ceremoni të, në, në në mendoj, mendoj që të ketë një ceremoni, të, ket një ceremoni të në shkrimit. Me fjallë tjera, unë nuk duhet që të pretendoj që e di kalendarin. O? Uh -huh. Po, si dikush e ka qenë për dy vjetë negociatën vjenë, 2006-2007, Amerikanët dhe falë tyne edhe zotët jemi ku jemi, Mm -hmm. kanë pas timetable, kanë pas kalendar. Në mm -hmm. më tha, e kanë ditë që fa kanë do 2007, mm -hmm. në 2007-ën, në 2006-ën, në 2007-ën, mm -hmm. në fund 2006-ës mm -hmm. si jem bloku. Në 2007-ën, mm -hmm. ka pasë të Teti... tre mujë në gociat mm -hmm. Dhe në fund, në djetëtorit e 2007-ës, neve ka në kanë do dritë e Gjelbert, dhe kem ditë se ku jemi në janar, apo në shkurtin e 2008-ës, mm -hmm. kërë kemë pa, kër kem shpalë pavrasit. Dhe thëtë, zoti kurtin e se din me manovru në situatat tila politike, Po të një dhe kohë tjetër dhe oh. kredibil dhe i besu shumë me partneret ta në ndërkomtar, më dojtë që mund të levisë Kosovën shumë për para me një me një marveshe, me një marveshe të tilë. Kërstis, qëfar pretë nga e hëna? E hëna e nëzeh të Bruxellit, një rezime më gjatë e bërë Zoti Hoxhaj, Hoxaj, për besit nevojshme në kuadrë të këti të këti emisioni, sepse këshëm shumë tema për t'i hapër, sepse ka shumë pritë shmëri, përse e takon marveshes Franco-Germ